Nisma një qytetar një pemë për gjelbërimin e kryeqytetit ka vijuar me mbjelljen e 37 pemëve në bulevardin dëshmorët e kombit për ndihmën të biznesit. I pranishëm në këtë aktivitet ka qenë edhe kryebashkiaku Rama, i cili tha se mbjellja e pemëve do të vazhdojë edhe në sheshin Skënderbej për ta transformuar në një shesh të qytetarëve dhe të komësorëve, si dhe në një shesh të hijuar e therrotull në një pikë referimi drejt së ardhmes. Rama theksoi gjithashtu se në 4 vitet e ardhshme do të mbjellen jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë vendin më shumë pemë se sa janë mbjellur gjatë këtyre 18 viteve të marra së bashku.